Kryeministri Edi Rama në mbledhjen e grupit socialist teksa renditi projektet e mëdha infrastrukturore, u ndal edhe tek projekti për Porto Romanon, për cilin Doma Amerikane e Tregtisë kërkoi rishikim të tenderit. Rama reagoi ndaj kritikave dhe përpjekjeve për rishikimin e projektit të Porto Romanos, duke paralajmëruar se qeveria nuk do të tërhiqet. Kryeministri e përshkroi procesin si një nga më kompleksët që ka ndërmarrë qeveria. Dua të them dy fjalë për Porto Romanon. Është një nga proceset më të ndërlikuar që ne kemi bërë. Është një plan strategjik që ka krijuar edhe xhelozi. Xhelozit janë të zakonshme mes vendeve që janë në stade të caktuara zhvillimi. Një proces shumë i sofistikuar me projektin e studios më të madhe në botë, edhe me reputacionin më absolut në botë për ndërtimin e infrastrukturës, një garë jashtëzakonshme me pjesëmarrje nga të gjitha anët, por i monitoruar nga konsulenti Royal Haskoning dhe armiqësi ndaj projektit, u shpreh Rama. Në të njëjtën fjalë, Rama akuzoi kundërshtarët e projektit se po ndërmarrin përpjekje për ta penguar dhe la të kuptuar se qeveria i njeh aktorët që po veprojnë kundër tij. Nuk do flas gjatë, por një gjë do ta them. Ata që e luftojnë projektin, ata që nuk po lën gur pa luajtur për ta bllokuar projektin dhe ne i dim kush janë, i kanë bërë llogarit gabim sepse projekti do bëhet. Unë nuk kam plan B vetëm për Bashkimin Evropian, për çdo gjë tjetër jam te C-ja, tha Rama. Deklarata e kryeministrit vendos projektin e Porto Romanos në qendër të përplasjes mes qeverisë dhe kritikëve që kërkojnë rishikimin e procedurave të tij. Kreu i Dhomës Amerikane të Tregtisë në Tiranë i ka drejtuar një email kryeministrit Edi Rama dhe disa zyrtarëve të lartë të qeverisë lidhur me projektin e Porto Romanos dhe tenderin e planifikuar për datën 9 mars. Në letrën e tij, Van Cleve cilëson vendimin për këtë projekt si një moment strategjik për Shqipërinë, duke theksuar se portet ndërtohen zakonisht vetëm një herë në një shekull, edhe se dimensioni fillestar i tyre përcakton potencialin ekonomik dhe gjeopolitik të vendit për dekada. Sipas Van Cleve, projekti aktual për Porto Romanon është shumë i kufizuar nëpër masa dhe rrezikon të mos shfrytëzojë potencialin strategjik të Shqipërisë në rajon.